Asnjë surprizë në referendumet të organizuara nga Rusia, e cila synon të aneksoj disa territori në Ukrainë. Sipas autoriteteve rajonale të mbështetura nga Moska, më shumë se 90% e banorëve në Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia dhe Kherson kanë votuar pro bashkimit me Rusinë. Në përpjekje për t'i dhënë legjitimitet të mëtejshëm këtyre referendumeve, qeveria ruse ka bërë që të votojnë edhe ukrainasit e zhvendosur, të cilët vullnetarisht ose jo ndodhen në Rusi. Shpëtimi i njerëzve nga territoret ku po zhvillohet ky referendum është në fokusin parësor të vëmendjes së shoqërisë dhe vendit tonë, u shpreh nga Soçi presidenti rus Vladimir Putin. Por shpëtimi i premtuar nga shefi Kremlinit po kumbon në veshët e komunitetit ndërkombëtar, duke filluar nga qeveria ukrainase. A головне ця ці дії, ці рішення Путіна не матиме. Këto veprime, ky vendim i Putin nuk do të ketë asnjë ndikim në politikën, diplomacinë dhe veprimet e Ukrainës në fushën e betejës, tha ministri i jashtëm i Ukrainës Kuleba. Pjesa më e madhe e komunitetit ndërkombëtar ka njoftuar se nuk do të njohë rezultatin e referendumit. Brukseli shkoi më tej dhe tha se do të ketë sanksione për të gjithë njerëzit që marrin pjesë në referendumet ilegale. Territoret e pushtuara ushtarakisht nga Rusia përbëjnë 20% të sipërfaqes së Ukrainës. Merret tashmë emri qenë se shpallja aneksimi do të bëhet brenda pak ditësh, ndoshta këtë të premte. Në këtë kontekst, ish presidenti rus Dmitri Medvedev ka përdorur edhe njëherë kërcënimin bërthamor, nëse është nevojshme për të mbrojtur integritetin territorial të Rusisë.